Për Lulzim Bashën, lëvizja e dy aleatëve në qeverisje për presidentin e ri është pazari pist. Pas i hoqën me ligjë çdo kompetencë, me më pak fuqi veprimi se drejtori postës në Vlorë, e trajtojnë si një rifugjo, si një plaçk për të kënaqur orekset e njëri tjetrit dhe për të mbyllur pazarin e pisët. Pakor para raundit të 4 për zgjedhjen e presidentit, Basha paralajmëron kryeministrin Edi Rama se nuk do ta lejoj që sipas tij të marr peng demokracinë dhe këtë do ta ndaloj me të gjitha mënyrat. Me asnjë mënyrë, në asnjë formë nuk do të lejojmë të marrësh peng demokracinë shqiptare. Pavarësisht të zhvillimeve të fundit politike, lideri demokrat është i bindur se Rama është kryeministër në ikje. Edi Rama e di që është kryeministri në largim. Opozita qytetarëve shqiptarë që sot po nisim të marrim përgjegjësitë për qeverisjen e nesërme të Republikës Re. Që orën e parë të qeverisë teknike, vetingun që bën si kur e don, i trembet si vampiri dritës së diellit. Në ditën e 70 të protestës, Basha u bëri të qartë edhe ambasadorëve se zgjedhje pa opozitën nuk do të ketë. Se koha ku në Shqipëri tolerojë diktatura e një pakice kundër shumicës, ka shkuar. Basha e mbylli fjalën e tij duke paralajmëruar për shkallëzim të aksionit politik dhe përballje e parë do të jetë në Kavajë.